Edhe pse negociuan arbije numri i veprave penale të vjedhjeve të rënda, vjedhjet si dukuri ende mbeten një fenomen shqetësuese që nuk kanë të ndalur. Edhe çështja e emigrimit të popullatës është një nga shkaqet që po ndikon në këtë dukuri, por vjedhësit nuk zgjedhin kohën dhe vendin. Qëllimin e tyre ata realizojnë edhe në vende të banueshme, por edhe në mes të ditës. Qytetarët e Gostivarit janë të ndarë rreth fenomenit dhe shkaqeve që çojnë individ të caktuar të vjedhin. Disa nga qytetarët thonë se vjedhjet vinë si pasojë e krizës ekonomike dhe papunësisë së lartë, sidomos te grup moshat e reja. Sigurisht kriza e ka bo vjedhjen, se s'ka punë edhe njerëzit du në të rojnë, a këto të rritë pa i u duhet pare, kafe, jo këtë, jo qatë e prandaj vjedhja, që ajo është kryesorja. Kriza e banat dë vetën edhe pa punësia, njerëzit s'kanë edhe punë, kur s'kanë edhe punë edhe detyrohen se edhe të shkojnë të vjedhën. Pa dhe policia prapë ka atë se nuk sa duhet, unë për mendimin e jam, dhe sa duhet nuk i kapin atas. Nga ana e qytetarëve ka mendime të ndara, ndërsa të parët fajin ja lënë krizës, të tjerët mendojnë se çështja e sigurisë mungon në përgjithësi. Duhet pak ma shumë t'i kapin e to, t'i kapin e më i lishojnë, ose i kapin edhe i lishojnë, ose bashkëpunojnë e to, ose zdime dhe ne që të bëjmë. Në shpit vetës më fjem me prahat, për fjem me drina, për gjithë natën gjumin në zënë mirë. E në zdim gjithëto me edhe ne, se krize pjesaj, dhe vjen edhe krize në krejta. Ndryshe për të parandaluar vjedhjet nga policia, disa herë kanë apeluar dhe kërkojnë që qytetarët të bashkëpunojnë më tepër me policat në këtë drejtim me qëllim zvoglimin e vjedhjeve.